Bashkimi Evropian vendos që të heqë kufizimet për lëvizjen e lirë me Shqipërinë dhe disa shtete të tjera synohet ringritja e sektorit të turizmit. Holanda ndryshon qëndrim për Shqipërinë dhe shprehet prohapje së shpejtë të negociatave, vlerësohet progresi bërë në sundimin e ligjit. Grupimi për Partinë Demokratike nuk I njeh zgjedhjet e 13 qershorit, Ulzim Basha manipuloi procesin e votimit dhe nuk është legjitim në krye të PD-s. Forcat e Reneas kryejnë 10 kontrole në fier Shkodër e qytetet të tjera, por aksionet përfundojnë vetëm me një person të arrestuar për anëmbajtje pa leje. Përshëndetje të gjithëve dhe jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus filloi më njëherë me zhvillimet kryesore të ditës deri në këto momente e më në fund me një lajm të mirë. Ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian kanë rënë dakord sot të heqin kufizimet e lëvizjes për Shqipërinë dhe disa vende të tjera, por udhëtimet jo thelbësore. Ky vendim synon ndër të tjera ringritjen e sektorit të turizmit. Megjithatë, vendet anëtare do të kenë të drejtën e tyre që të kërkojnë masa shtesë për raste të caktuara. Bashkimi Evropian heq kufizimet e lëvizjes me Shqipërinë dhe disa vende të tjera të Ballkanit Perëndimor. Lajmi është bërë publik nga agjencia Reuters, e cila referohet burimeve diplomatike nga ambasadorët e vendeve europiane. Këtë të mërkurë, qeverisë e Bashkimit Evropian kanë dakord që në listën e tyre të vendeve, nga ku do të lejohen udhëtimet jo thelbësore, janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dhe Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Serbia, Libani, si dhe Tajvani. Vendimi pritet të zyrtarizohet në ditët në vijim, megjithatë çdo vend do të ketë të drejtën të vendosë masa shtesë nëse e gjykon të nevojshme. Komisioni erdhi drejt këtij vendimi për shkak se Shqipëria dhe shtetet e tjera u konsideruan si vende të sigurta. Të dhënat flasin për më pak se 75 raste pozitive me koronavirus për 100.000 banor në 14 ditët e fundit. Aktualisht qeveria shqiptare ka një marrëveshje dypalëshe vetëm me Hungarinë për lëvizjen e lirë pa kufizime. Që nga muaj mars I vitit të kaluar, ko kur nisi pandemia, BE-ja filloi zbatimin e masave kufizuese, duke pranuar që vetëm shtetasit e Bashkimit Evropian të kenë mundësi të udhëtojnë dhe vetëm për arsye madhore, por jo për turizëm. Ky vendim vjen në një kohë kur të gjitha qeveritë kanë në fokus sezonin turistik, I cili për shumë vende është dega kryesore e rimëkëmbjes ekonomike pas efekteve negative që shkaktoi COVID-19. Lidhur me këtë vendimarrje, reagoi dhe kryeministri Edi Rama në një postim në Facebook. Lajmi që prisnim, BE ka hequr kufizimet e udhëtimit për 8 vende jashtë Bashkimit Evropian duke përfshirë dhe Shqipërinë. Ja dolëm dhe kësaj sfide shkruan Rama në rrjetet sociale, sepse ne, Shqipëria, nuk ndalemi në ngjitjen tonë drejt majës që meritojnë fëmijët tanë. Edhe një tjetër lajm I mirë, Holanda, një nga vendet më skeptike për integrimin e Shqipërisë në BE, I ka thënë më në fund po hapjes së negociatave të anëtarësimit. Qeveria ka vlerësuar progresin e bërë nga vendi ynë duke mbështetur thirrjen sa më parë të konferencës së parë ndërqeveritare. Kryeministri Rama përshëndeti vendimin duke thënë se më në fund Shqipëria u zhbllokua. 6 ditë nga mbajtja e Këshillit Evropian në Bruksel, ku do të diskutohet për mbajtjen ose jo të konferencës së parë ndërqeveritare të Bashkimit Evropian me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut për çeljen e negociatave antarësuese, Holanda ndryshon qendrim ndaj vendit tonë. Në mbledhjen e Komisionit Parlamentar për çështjet e jashtme, u theksua se qeveria e Hollandës bie dakord me gjetjet e KE-s duke theksuar se Shqipëria ka bërë përparime në reformat kryesore, si në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Shqipëria ka bërë progres të fushat prioritare si reforma në drejtësi dhe lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Gjithashtu track record-i ka shënuar progres, megjithse një numër më I lartë dënimesh për zyrtarët e lartë mbetet një çështje e rëndësishme për të mbajtur në vëmendje. Në qendrimin e saj qeveria Hollandës I thot po mbajtjes së konferencës së parë ndërqeveritare me Shqipërinë. Qeveria holandeze është e kënaqur që është krijuar një kuadër negociues I qartë dhe I qëndrueshëm për negociatat e pranimit midis BE-s dhe Shqipërisë. Qeveria pret me kënaqësi mbajtjen e të parës konferencës ndërqeveritare si një nisje zyrtare e negociatave, një trajektore intensive në cilën reformat në fushën e sundimit të ligjit, shtetit të së drejtës, luftës kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, si dhe fuqizimit të mëtejshëm të institucioneve demokratike, do të mbeten prioritete kyçe. Ky ndryshim kursi një prej vendeve skeptike për nisjen e negociatave antarësuese të Bashkimit Evropian me vendin tonë është cilësuar nga kryeministri Edi Rama si lajm tjetër I mirë. Parlamenti I Hollandez mbështet thirrjen e konferencës së parë ndërqeveritare Shqipëri-BE për nisjen zyrtare të negociatave të antarësimit. Ju a kisha thënë, pa u bërë zgjedhjet atje nuk kemi çfarë presim, dhe ja, zgjedhjet mbaruan, Shqipëria u zhbllokua.
pas dakordësisë me shumicë votash për zhvillimin e konferencës së parë ndërqeveritare mes BE-s dhe Shqipërisë. Ky qendrim pritet të jetë i njëjtë edhe kur ligjvënësve do të duhet të votojnë në seancën që do të zhvillohet të enjten ose të premten. Ndryshe nga Gron Sheaj apo Fatbardh Kadili, grupimi për PD-n nuk i njeh zgjedhjet e 13 qershorit. Edith Harxhi, Bujar Nishani dhe kritik të tjerë të Lulzim Bashës thanë se procesi ishte i manipuluar. Ata paralajmëruan se do të vazhdojnë përpjekjet e tyre për ringritjen ose rithemelimin e partisë. Grupimi i për PD-n nuk i njeh zgjedhjet e 13 qershorit e as Lulzim Bashën si kryetarin e partisë më të madhe të opozitës. Edith Harxhi, e cila garoi për Ball Bashës, deklaroi se procesi u manipulua, duke premtuar se betejë për ndryshimin e partisë do të vazhdojë. Këto zgjedhje nuk ishin zgjedhje, nuk ishin as zgjidhje, ishin larg çdo standardi, madje larg çdo standardi vendor dhe ndërkombëtar për të quajtur zgjedhje. Pika e parë, pika e dytë, ajo çfarë ne do të bëjmë si grup, do të vazhdojmë të punojmë brenda Partisë Demokratike. Grupimi për PD-n listoi të gjitha shkeljet e procesit të 13 qershorit, duke nisur nga lista e votuesve, ku 28.000 demokratëve ju hoqë drejta për të votuar. Kryetari i Partisë Demokratike të Vollit deklaron publikisht që ndihet i turpëruar dhe bojkoton procesin e votimit për shkak të refuzimit që u bë apo pamundësisë që u bë antarësisë masive për të votuar se nuk kishin lista. Deklaratë e kryetarit të Partisë Demokratike të Vollit publike. Sepse 3 muaj më parë, kur u votua nga antarësia lista e seleksionimit të kandidatëve për deputet, kjo listë votuesish ishte me 2100 vetë. Pas 3 muajsh, lista që shkon për të votuar kryetarin e Partisë Demokratike me të njëjtën degë është 990 vetë. Mohon të drejtën për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Bën garë pa kod zgjedhor, pa rregulla, pa ligj siç parashikon statuti. Të heq të drejtën e ankimit, sepse s'ke gjykatë, s'ke ku ankohesh, pra rrëdhimisht një proces i cili është në kufit e pavlefshmërisë absolute. Për te i parregullsive të procesit, grupimi për PD-n ka deklaruar se Basha nuk e ka legitimitetin të drejtojë opozitën, pasi ka marrë vetëm 32.000 vota nga 106.000 antarë që ka partia e nuk gëzon mbështetje. Lulzim Basha, me shifrat e tij zyrtare, përfaqëson sot minorancën e antarësisë Partisë Demokratike. Më pak se 30% të antarësisë Partisë Demokratike. Mund të flasim për ligjshmëri apo për legitimitet, kur një kryetar në detyrë përfaqëson edhe me shifra që ka deklaruar vetë minorancën e antarësisë Partisë Demokratike? Asesi jo. Në zgjedhjet e së dielës Edith Harxhi mori vetëm 938 vota, por pavarësisht këtij rezultati, ajo dhe grupimi për PD-n kanë premtuar se do të vazhdojnë betejën brenda partisë deri në reformimin e saj. Do të lidhemi tani drejt për së drejti me gazetarin ton Thimi Samardxhiu, i cili ndodhet në Gjenevë për të ndjekur më nga afër takimin mes dy presidenteve. Thimi, përshëndetje. Përshëndetje Roland. Së pari doja një informacion të minutës së fundit. Vazhdojnë bisedimet mes dy presidentëve apo ka mbaruar takimi mes tyre? Jo, Roland, vazhdojnë ende. Prej gati 1 orë e gjysmë vjen ende takimi mes presidentit Biden dhe presidentit Putin. Në orën 13:03 eksaktësisht ka qenë le të themi eskorta e presidentit Putin, e cila ka mbritur e para dhe eksaktësisht 15 minuta më vonë 13:18 kam mbritur dhe eskorta e presidentit Biden. Që nga një moment dy presidentët, pasi siç u tha në kronikë, janë takuar dhe pritur nga presidenti i Zvicrës, janë takuar, janë fotografuar, kanë qenë bashkë me sekretarin e shtetit Blinken, zoti Biden, dhe me ministrin e jashtëm Lavrov, presidenti Putin, kanë hyrë në takim dhe deri tani ende nuk dihet asgjë. Të gjithë në gazetarët e medieve ndërkombëtare që ndrojnë këtu, duke parë nga vila që është pas krave të mi, ku pritet nga momenti në moment të dalin presidentët që cilët do të kenë, është thonë tashmë, është ripërsëritur që do të kenë konferenca të ndara. Kështu është thonë, ndoshta mund të ketë tym të bardhë dhe të dy presidentët mund dalin me një dakordsi të madhe dhe mund të kenë një konferencë për bashkë për shtyp. Por le të themi kjo është thuajse e pamundur nga ajo çfarë është diskutuar dhe çfarë është thënë deri më tash. Dhe në pritje të këtyre konferencave, sikundër ti përmende, cilat janë disa nga çështjet më kryesore në agjendën e bisedimeve mes dy presidentëve? Patyshim është ndërhyrja ruse në zgjedhjet amerikane, cila është kryesoria në këtë çështje, pjesa e hakerave, ku madje presidenti Putin ka thënë që unë jam i gatshëm ti liroj hakerat nëse Amerika
dhe ajo liron hakerat. Pra është ai ka shprehur një gatishmëri lidhur me hakerat rusë nëse mund të ketë një bashkëpunim me Zypalve. Çështja tjetër padyshim është Ukraina, Krimea, ajo çfarë ndodh në lindje të Ukrainës. Tjetër çështje me rëndësi padyshim është ajo çfarë ndodh në Bielorusi. Historia e avionit të ulur në Bielorusi nga presidenti Lukashenko. Dhe kjo do jetë një çështje shumë e rëndësishme diskutimit. Padyshim dhe situata tërësisht globale mes dy fuqive të mëdha, pasi e kam thënë dhe e rithem patjetër, padyshim është takimi i dy liderëve botëror, si Putin dhe Biden, të dy janë liderë botëror dhe janë ata që vendosin fatet e botës. Shqipëria është rreshtuar në krahun e SBA-ve, padyshim dhe ne presim me padurim se çfarë do dalë nga ky takim dhe çfarë mund të arrihet. Pasi padyshim, ndoshta, prej tij mund të varet dhe ardhmja e gjithë botës edhe Shqipëria e përfshirë aty. Po ndërkohë le të themi ekspertët e gjeopolitikës, ata që njohin më nga afër zhvillimet diplomatike të këtij niveli, pra të nivelit më të lartë, çfarë pritshmërie kanë nga ky takim? A pritet që të kemi një, le të themi, një tensionim të marrëdhënieve mes Shteteve të Bashkuara dhe Rusisë në kohën kur në Europë është fuqizuar prania ushtarake edhe amerikane dhe kur së fundi edhe në Shqipëri kemi patur një stërvitje shumë të madhe Defender 21? Po, Defender Europe 21, Rolando, është stërvitje e famshme e cila vuri në alert pak Rusinë për shkak të përqendrimit të madh të forcave amerikane në Ballkan, kryesisht në Shqipëri. Është saktë ajo që thëti Roland, sepse ata analistët dhe ata që studiojnë gjeopolitikës presin që ky takim i parë le të ketë ai që të thyej akullin mes SBA-s dhe Rusisë. Ndoshta ky takim mund të pasohet nga takime të tjera, por ky takim besohet prej tyre që të shërbejë si guri i parë i themelit të një rivendosje të marrëdhënieve në normalitet. Pasi padyshim kurrë nuk mund të ketë marrëdhënie perfekte mes Amerikës dhe Rusisë, por një normalitet i marrëdhënieve të tyre i shërben gjithë botës, pasi prej tyre varet fati i shumë vendeve në botë. Këtë nuk e mohojmë dot, një pjesë e ndërshtuar krah SBA-s, një pjesë e ndërshtuar krah Rusisë. Por të gjithë presin dhe shpresojnë që së paku minimumi i këtij takimi të jetë tensionimi i situatës dhe thyrja e akullit mes Biden dhe Putin. A thua të ketë ndonjë, le të themi, ndonjë përkesë ndjese ndoshta për shkak të etiketimit si vrasës nga zoti Biden kundrejt zotit Putin pas këtij takimi? Ah, okay, kjo është fakt. Është një pyetje që është bërë edhe këtu në mes gazetarëve të shumtë që jemi. Është bërë kjo batuta, është hedhur si batutë. Do ketë një kërkim ndjese apo do ketë qoftë nga ana e Bidenit një kujtesë të fjalës që patë thon Putin, që kujdesu për shëndetin dhe pak ditë më vonë e rrëzua duke ngjitur shkallët e avionit. Mund të jetë ndonjë kërkim ndjese për të ulur pak tensionet, por mbetet gjithçka për të parë. Do ishte një gjë pozitive që mund të sillte pak qetësimin mes dy presidentëve të marrëdhënieve, cilën në fakt duhet të thonë që nuk ka qenë të mirë, pasi Putin pak ditë më parë është shprehur shumë me relata shumë pozitive për presidentin e shkuar Trump dhe jo aq të mira për presidentin Biden. Timi, shumë faleminderit për këto informacione që sollet drejt për së drejti nga Gjeneva, nga takimi mes dy presidentëve Putin dhe Biden, takimi i të cilëve po vijon dhe në këtë momente dhe më shumë informacion ne do kemi në edicionin qendror të lajmeve në të vijojmë më tej me të tjera informacione nga vendi. Drejtori i operatorit të sistemit të transmetimit në Fier, si dhe një inxhinier i kompanisë u arrestuan nga policia. Ata akuzohen për shpërdorim të detyrës, pasi urdhëruan dy elektricistë të punonin në linjën e tensionit të lartë, me pasoj vdekjen e tyre. Një ditë pasi humbën jetën në mënyrë tragjike, dy elektricistë në Roskovec, policia arrestoi dy persona si përgjegjës për ngjarjen. Në pranga përfundoi drejtori i OST në Fier, Andi Prifti, si dhe inxhinieri Eriset Lala. Ndaj tyre rëndon akuza e shpërdorimit të detyrës. Si pas uniformave blu, përgjegjësit urdhëruan dy elektricistët që të kryenin punime të kundrejtshme në linjën 110 kW, edhe pse nuk ishte detyra e tyre. Ngjarja e rënë ndodhi në fshatin Jagodi në Roskovec, ku Gjergji Duka, 50 vjeç, dhe Bashkim Saliesi, 64 vjeç, humbën jetën si pasojë rrëzimit të shtyllës së tensionit të lartë. Elektricistët ishin duke punuar në këtë zonë për largimin e shtyllave që kishin dalë jashtë funksionit, me qëllim eliminimin e linjës së vjetër të tensionit të lartë. 10 kontrole të forcave speciale Renea në Fier dhe në Shkodër u finalizuan me arrestimin e vetëm një personi për mbajtje e paleje. Të gjithë të shoqërorit e tjerë në rrugë apo në lokale u liruan pasi nuk u gjet asgjë jashtëligjshme.
Forcat RNA zbarkuan mbrëmjen e të martës në Fier dhe Shkodër, ku ushtruan kontrole të befasishme për kapjen e personave të shpallur në kërkim. Aksioni u finalizua me arrestimin e një 27-vjeçari nga Fieri, i cili u gjet me armë zjarri pa leje. Sipas policisë, Iriu Indrit Hoxhaj u kap në ambientet e një lokali në lagjen Ferm Çlirim, ku 27-vjeçari sapo pa forcat RNA flaku nga dritarja një çantë dore, por u pikas nga efektivët. Gjatë këqyrjes së çantës, policia gjeti një pistolet me dy karikator me fishek luftarak, si dhe kartën e identitetit të 27-vjeçarit, i cili akuzohet për armbajtje pa leje. Ndërkohë, në Shkodër nuk pati asnjë arrestim, por vetëm disa persona të shoqëruar. Mësohet se gjatë aksionit të zhvilluar u kontrolluan 18 lokale dhe 21 ambiente të ndryshme. Ky është i disati aksion që RNA zhvillon brenda 2 ditëve, por pas një rezultat konkret. 2 ditë më parë në Vlorë u arrestua 41-vjeçari Edison Begaj, i cili po ashtu u kap me një armë pa leje. Operacionet e RNA-s po drejtohen nga drejtuesit më të lartë të policisë së shtetit. Një këmbësor është përplasur nga një makinë paraditën e kësaj të mërkurë në qytetin e Korçës. Ai ishte duke ecur në trotuar në afërsitë të zonës së pazarit kur u godit nga një makinë tip Benz që drejtohej nga një vajzë. Drejtuesja ishte duke parkuar mjetin, por ngatërroi pedalin e frenave me të gazit e përpasoi, përfundoi në trotuar duke përplasur qytetarin. Ky i fundit u nis në gjendje të rëndë drejt spitalit të traumës këtu në Tiranë. Afro 32.000 nxënës të klasave të 9-ta janë nënshtruar sot provimeve të lirimit. Testimi i parë ka qenë në gjuhën shqipe, ndërsa nxënësit janë shprehur të shqetësuar pasi mësimi online për shkak të Covid u ka shkaktuar vështirësi. Mikela Rama është nxënëse që përfundoi klasën e 9, e cila dha provimin e parë të lirimit në gjuhën e lëndës shqipe. Edhe rreth 32.000 bashkëmoshatarë të saj u nënshtruan këtë të mërkur, matje së njohurive në këtë lëndë, ndryshe nga një vit më parë, ku provimet e lirimit u anuluan për shkak të kufizimeve të pandemisë. Shumë mirë, flas për edhe time, shumë mirë, dola mirë, me aq njohuri sa kemi ditur, aq bëra. Vitin shkollor kryesisht mësimin online, Mikela e konsideron si një periudhë të vështirë, sidomos zgjidhjen e problemave të matematikës nga ekrani. Pjesa e mësimit online ka qenë gjë më e vështirë për veten time, domethënë sepse nuk mund bësh dot një mësim në WhatsApp. Ose tani që doli akademia ishte e vështirë, probleme. Edhe në fund fundit matematika nuk mësohet dot me akademi. Nga ana tjetër edhe prindrit janë ndeshur me sfidat e këtij viti shkollor. Noshta edhe kemi vërejtë edhe në raport me këto vite të tjera, për arsye se gjithsesi është një formë re që u imponuar për shkak të pandemisë. Provimi i radhës për nxënësit e klasës së 9 është në lëndën e matematikës më 21 qershor. Vaksinimi kundër COVID-19 në Tiranë mund të kryhet edhe në shtëpi. Injektimi bëhet nga mjekët e familjes me dozat e vaksinave Pfizer. Ndërkohë në stadiumin kombëtar këtu në Tiranë vijon në vaksinimi i personave deri në moshën 57 vjeç. 108 pacientë të qendrës shëndetësore 10 në kryeqytet janë vaksinuar në ambientet e shtëpisë. Ky shërbim, të cilin e ofron mjeku i familjes, kryhet nga pamundësia për të zhvendosur në qendrën shëndetësore, ndërkohë që po aplikohet vetëm vaksina Pfizer dhe BioNTech. Aktualisht janë vaksinuar në shtëpi rreth 108 veta. Në qendrën shëndetësore numër 10 kryhen dhe vaksina në banesë për të gjithë pacientët që nuk kanë mundësi të paraqiten tek mjeku i familjes, lihen orare të caktuara dhe ditë të caktuara, vetë stafi vaksinimit me infermierin dhe me mjekun përkatës dhe kryen vaksinën sipas fashave dhe në shtëpi. Ndërsa me uljen e fashës moshore në 57 vjeç, vaksinimi po vijon në stadiumin Air Albania dhe në sheshin Skënderbej, ndërsa në qendrat shëndetësore prioritet kanë të sëmurët kronik. Aktualisht jemi duke përdorur vaksinën Pfizer për të sëmurët kronik, si pas udhëzimit vetë vaksinës, kryet vaksina në qëndër. Të sëmurët kronik që ju dhënë përparësi për vaksinën Pfizer në qendra shëndetësore kanë qenë të sëmurët me ca, të sëmurët me transplant renal,
të sëmurët me sëmundje autoimune, diabetikët insulinovartës, tani udhëzimi për vaksinën Pfizer është rishikuar dhe janë futur dhe kategori pacientësh me sëmundje kronike të përcaktuara nga vet udhëzuesi. Vaksinimi I pacientëve të kësaj qendre me të dyja dozat e Sinovac ka përfunduar. Ajo që theksojnë bluzat e bardha është numri I lartë I kërkesave për teste të shpejta dhe PCR, ku në pjesën dërmuese të rasteve rezultojnë negative. Ishë kryeministri I Kosovës ka shpërthyer në akuzat të forta ndaj Albin Kurtit. Ramush Haradinaj e ka qojtur mashtrues së shefin e qeverisë duke deklaruar se takimi I Brukselit ishte një dështim. Takimi I parë mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić në Bruksel dështoi. Këtë konstatim e ka bërë kryetari I Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, I cili e quajti Kurtin mashtrues. Ish kryeministri e akuzoi kreun e ekzekutivit se nuk është fokusuar në pikën kryesore, njohjen e Kosovës. Pra është e pikisht ajo që I kemë para lajmëru rreziku nga mashtrushi Kurti. Pra në këtë rast Kurti është mashtrues ordiner edhe po mashtron popullin e Kosovës me një qasje mjaft rrezikshme në dialog, duke mos kërkuar substancën, pra atë për cilën ne e shënojmë dialogën, por duke u shpërnda në temat pa nevojshme. Nuk është fokusimi të çështja e kryesore që kanë vetë një herë reciprokat, cilën e ka theksu presidenti Biden qartë në letën e vetë. Haradina I tha se Kurti po e kthen dialogun në fazat e para duke propozuar mini Schengenin. Është një çështje e rrezikshme e kryeministit Kurti, pra e gabuar. Ai po e rikthen dialogun fillim, ai po kërkon me e kriju marrëdhënie të reja ekonomike, tregtare, pra me pikën nën mes Kosovës dhe Serbisë, më të avancuar se sa mini Schengenin para njohjes, që është një rrezik pra, edhe nikosisht është një proces që përfshin BE-n edhe që është që është zgjatet. Të martën u mbaj takimi I parë mes Kurtit dhe Vučić, ku të dyja palët u ulën në tryezën e bizedimeve. Takimi përfundoi pa asnjë marrëveshje, ndërsa Prishtina dhe Beogradi akuzuan njëra tjetrën. Dialogu pritet të vazhdojë më 25 korrik. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet e drekës. Faleminderit dhe mirutakofshëm.